koalicione. Hashim Thaçi ka bo koalicione me dhjetra parti. Dhe kjo është aftësi, kjo është aftësi për një lideri. Çfarë lideri ky? Fatmir Limin e ka refuzu kategorikisht në banesën time, që ky djali, Memli. Po tash dëgjom, dëgjom, 1000 vota që aty, 2000 vota që aty. Ardian Kastratin e ka refuzu brutalisht. Pi 8 ma i votumi, 800 ma i votumi, ma i votumi. Inxhinering i votave, për me majt një grusht njerëzish që i runë bizneset e veta në Prishtinë, milionat e veta në Prishtinë, dhe sa ardhen në parlament i dhe taj, e, qëre këto 1 milion, ajde, ec. Ardian Kastratit s'muri mi thonë ato. S'ka kuj kapët Albin Kurti Ardian Kastratit. Dhe protesta, protesta, bëne protestën, të kisha kallzu qysh i skuq ai, qysh i skuq ai Albin Kurti. Pushtetit veç puna protesta, po nuk qëndron. Po, njëra nga ato, po njëra nga ato. Dhe unë kam mendim ndryshe për Edhe një herë po ta përsëris. Nëse ti vazhdon me lidhu Memlin edhe që të ekipën e tina, ti kokë me Vetëvendosjen, a kupton? Do të bëjsh aty në favor. Çdo moment, edhe çdo moment, çdo moment, çdo moment, kur Albin Kurti ka qenë ngusht, po përsëris në kohën e gjysmës së hetimit të kabinetit të tij që thash më herët, favorin ja ka bo që ky Memli me shtabe larta, shkojshin u takojshin me to, ju zgërdhishin, ju keshin aty, edhe u zbut ke situata. A kupton? Në vend që qat herë me sulmu hala dhe ma.